psihologjike dhe psikologjike, izolimi total ishte bërë kohët e fundit. Besoj muajt e fundit. Dhe mos harroni që një pjesë, më lejoni të them, një pjesë e familjeve, që kjo është shumë shqetësuese dhe nuk kam ngritur këtë si problem, me njësi administrative, pa për transferimin as pak për thonë që unë po largohem, dhe më besonë dhe kemi shumë të vështirë në edifikime. Sepse ata kishë menduar që mund të ishin emigracion familjare, sepse ata ikin një ditë bukur dhe ti nuk e di fare. Do me thënë, pra, ne nuk kemi të edukimin. Jeton në komunitet dhe komuniteti s'di asnjë gjë për ty, ti pa pritur sot për nesër mund të zhdukesh. Tirana është mbajtur për të gjë. Po, sa ka ne, jo më lejon të them, nuk është edukimi punës, po sa ka ne ju fimë ata, me të konsulti që kemi për vetë. Ata kishin një informacion. Shikoj, i njohim, po me thënë të drejtën, edhe këtë periodicitetin, se kur i kemi parë për herë të fundit, nuk jemi kaq të vëmendshëm për t'i kuptuar. Se mund të themi shpeshherë që jo po ku ishte familjari, jo po ku ishim këtu, jo pra nuk janë raste dhe ne që i prekim çdo ditë që punojmë me ta dhe që i dim janë të vështira, qoftë raportim, unë sigurisht, jashtëzakonisht gjithë edhe qytetarin pafundësisht, unë aty ai qytetar dhe kushdo tjetër, ju lutem, është mesazhi im që i bëj gjithmonë, raportoni. Ta vërbër dhe një shpërblim shteti për qytetarën. Raportoni pa tjetër, me gjitha të ky realiteti i tjetuarit në komunitet, sidomos në kohët e tanishme, me dhe në duket sikur më shumë punë në këto raste e bëjnë gratë e moshuara që janë në palate, që deri diku vazhdojnë me atë traditën e vjetër që mbajnë listën kur shyri, kur shdoli, dhe ne mund dhe të bes disemi ndo njerë kur na pyesin që ku ke qënë se s'kam parë këtë sa ditë, të me thonë dhe na duke shusi survejimi tepër, po ja që vlenë këto vëzhgime.